shkruar vazhdimisht pothuajse çdo ditë njëra tjetrës, ajo pretendon se nuk ka folur asnjëherë në media, megjithatë për atë që ju thatë që ajde se po të telefonon motra, unë atkohë thotë Elona Buci nuk e kam ditur se ku e kam pasur motrën dhe aq më pak që ta telefonoj atë. Unë dhe më e men shumë mirë, sepse ishte e vetme që nuk fliste me familjarët e saj. Më kupton, ishte e vetme që s'kishte kontakt as me mamin, as me babin, së do mos e jem e vlajnë, jo e jo, sepse i kishte frikë si babin si vlajnë. Dhe gjithmonë kur diqim të kontaktoni me familjarët e tona, jo thoshte, i ke fol me babin, duhe shumë babin e mamin. Bëjo të fala, për shafoj, edhe më e men shumë mirë, ne kina qenë gjitha grup duke ndenjur jashta, ka besoj do ketë punuese sociale që edhe e vërteton të pije. Po. Edhe një telefonat ka pas me sa mbaj mendun për 6 muaj, aty vetëm një herë ka fol me motrën e vet. Në këto 6 muaj ju jeni miqësuar me njëra tjetrën dhe Eglantina Endiera është shprehur deri diku për familjen e saj. Ajo thotë që ka marrë 12 milion lekë nga familja dhe është larguar me personin që dashuronte në atë kohë. Po, që dashuronte ajo personalisht. Që dashuronte ajo personalisht, por nuk ka folur që familia mund t'i kishte gjetur ndoshta dhe ka dashur pa dëshirën e saj ta fejonte apo ta martonte diku tjetër. Ju këtë gjë nuk e dini, apo jo? Besoj se edhe po ta dije nuk është e mbaj mend. Këtë detaj nuk e mbani mend. Aty të gjitha ishin të stresuar për problemet e disa cilat vetë, po kupton? A tregonte Eglantina si mbriti në qendër? Dhe pse? Jo, këtë pjesë nuk e mbaj mend. Nuk dua të gënjej, vetëm e mbaj mend që ka si policia aty. E ka sillë policia, ndërkohë ajo tha se ku kishte qenë përpara se ta sillte policia? Jo, jo, vetëm psikologja thoshte që kemi të bëjmë një vajzë, thoshte që nuk është mirë, thoshte duhet mundojmë të rrim, mos i afrohemi opër, mos i bëjmë pyetje shumë, sepse nuk është mirë, thoshte është në një gjendje shumë të keqe, thoshte. Besoj thotë që edhe drog mund të ketë marrë. Kështu që mos i imponjoni me pyetjet, mos i shkoni në dhomë, mos e bezdisni, lenja të qetë. Ajo nuk tregoi asnjë detaj përse kishte sjell policia aty dhe ku e kishte gjetur policia? Jo. Okej, sepse unë kam një detaj të tillë në fakt, por gjithsesi ju nuk e mbani mend që ajo kishte qenë në një hotel dhe më pas policia e kishte sjell në qendër. Detajin e hotelit? Po, detajin e hotelit nuk e mban mend. Jo. Okej. Mirë, ndalojmë pak, ju thoni që ishte punojësa sociale ajo që ju thoshte që ajo duhet ishte qetë, mos t'i bënit shumë pyetje, që mund të ketë marrë dhe lëndë narkotike. Vetë, Eglantina, shprehur tek ju? Jo, po ishte shumë, kishte sjellje shumë ndryshe. Më kupton? Që do të thotë? Ishte shumë nevojkosme, nuk ishte qetë, thojtë hapte, ishte... Nëse prisë të ditë e dorë, ka që atë dilte në proposë që bënte... Më kupton, nuk është se ishte e qetë vetvete. Qante shpesh herë. Po. Nuk ishte në përto që dishna neve në përto ekskursionat, nuk ishte rregullt, ishte gjithmonë ato gishtat i mbote kshu, i gatmote ato thojt, i hate shpesh herë. Më kupton, shumë e stresume. Mirë. Gjatë kohës si ka qëndruar në qendër dhe nuk janë pak, janë 6 muaj që ju në keni bashketuar me të, do doja të dija në lidhje me marrëdhënien me vllajin dhe me babain. Ajo ka treguar disa episode tek ju apo jo? Po. Mund t'i themi këto episode se kush janë, çfarë ka ndodhur? Kjo ishte pjesa që shumë gocave u bëshin grupe dhe flisim, treguheshin pak a shumë jetën, ton ndenjë një farë pike. Nuk po. U hapshim shumë. Po. Edhe që, kur në gjote histori shumë, thoshte, jam e vetëmja, thoshte që jam në këtë qendër, thoshte që kam frikë se mos me vret vaj dhe babaj. Dhe ne gjithë mosh i bëshim atë pytja, ja vëzhdojnë të ustreson, të kuptan, nuk është e shumë të historin dhe i në fund. Po? Një ditë të tjetër, po? Në qendrën tonë, njëra nga gosa kishë ditë lingje. Po? Edhe bëmi gjithë grupë, se që bëshim gjithë monë, që stoshim, për nëse sociale torë, mbaj me në darkes një episod që nuk është u bëhet dhe të linje vetëm nga fakte se dy persona po? Kishin të, jo këtë në tua, po kishin hyrë në qendrën e linzës. Po? Edhe tani polici, ato kishin dy roje në dera, që rrishin në dera, dhe ato polici erdhe me vrapë dhe ta stop, nuk ka atë një loj ditë linje, son të gjithë në përdomat e juja, në ne u frejsum që apë ndonë. Vjen punojse sociale, një punojse sociale, bashkë me të dy rojet, e merë Eglantina dhe mshe. Po? Në kupton? Po. Edhe e fshek. Dhe qa po ndodhë, ju lutëm gjithë se cili, thoshte, se nuk është të rishim gjithë se cili, rishim grup në përdoma, të gjithë në përdoma të juja,
Ne ikem gjithë Glempinën e mori policia, domethënë ato dy roje që ishin aty dhe punojësit sociale diku e fshehën. Për punë 5 minuta është gjithë policia me fogone me makina dhe nuk është se na vum dieni për shumë gjona, vetëm thoshin që thoshte të nesme në Glempina që mum kanë arë për të vrojë, më ka arë babi dhe vllai. Këtë e shprente e Glantina, por jo se diçka u vërtetua ka qënë vlaj dhe babaj, të cilët kanë hyrë me forcë edhe në qëndër. Këtë nuk e shpegon. Këtë ato punojtë të sociale kur nuk në atoshin, se te ishte më rakë se mos ishte ndosha dhe babi imë, e nuk e jasoj, nuk është të nga bëshin më rakë se kush ishte, e kuptot? Po, ndërsa Glantina u shpre, që mund tjetë vlaj dhe babaj, ju e pyetet përse dyshonte se mund këtë qënë vlaj dhe babaj? Sepse, jo, ajo thoshte gjithmonë që është betu, babi edhe vaj, thoshte që mu do më vrasin me kohë, jo tani, që ku kam i. Dhe sigur thoshte se përdesa me fshehen mua, thote vetëm unë i kam të problemet atila me babi dhe me vaj, dhe që duan të me vrasin. Po, ju keni qënë dëshmitare, pra që dy punojset e policisë, edhe punojset sociale, në mbrojtje këshin marë e Glantinën, në festën e diktinë, nuk është vetëm unë, janë ka shumë goza që kanë qenë aty, nuk është qenë vetë, mund qenë me gjithë punojse, mund t'jenë 10 veta, ose me gjithë polisë në dera, që rrinë roje, mund t'jenë 12 vetë, më kuptonë? Po pra, të gjithë u shpërndatë në përdhoma, por në mbrojtja atë ditë, kur u prishë festa e ditëlindjes, u morë vetëm e Glantina. Po, vetëm e Glantina. A mund të ma thuash e mbanë mund të, do me thënë, e Glantina ka ardhur në shtator të 2010-ës. Kur ka ndodhur kjo incident? Kjo incident mund t'ke ndodhë, besoj, 3 javë në basi kam rria në Glantina, jo më shumë. Diku fundi shtatorit, fillimit e torit? Diku mesit e torit, mesit e torit. Për mësë me dënjine. Dhe vetë Glantina të nesër me një thaj që ka qënë vlaj dhe babaj. Po, edhe sigur të që ka qënë dhe babaj ta dhe vlaj impa, se ato jam betu që do mbrosë dhe do më gjenë, pa ku do që t'jem. Jo veç këtu, sa me pulit, po ku do që t'jem. Oke, në bas këti incidenti, besoj se e Glantina ka dhënë disa detaje në lidhje edhe me indicjet të tjera, që babaja apo vllai përveç se i kanë thënë me gojë që do të ekzekutojë me tjerë siç pretendimeve të Glantinës, të paktën ka pasur edhe disa episode të tjera që mund të ketë ndarë me ju. Me kupton, nuk është se kisha shumë muhabet. Dhe me thënë, këto fjali bëshin të gjitha grupë, në kupton nga vajzët e tjera dhe shumë pak flisin. Po pra, qëfar ke dëgjuar nga vajzët e tjera? Letë flasim pak për incidentin e shkollës bashkuar. Që e Glantina i ka shpëtuar për mrekulli, pikërisht për ndjekje si i bëri jati me armë. Ju këtë incident e dini, apo jo? Nuk e di. Këtë incident ju nuk e keni ditur? Nuk e kam ditur, e kam dëgjuar nga ju këtu të prentën. Pra, e keni dëgjuar vetëm çfar flitet në media? Po, unë personalisht desha vetëm, kjo ishte pjesa e kur dëgjova të prentin, ishte nga vllai vetë, sepse tha që unë shkosha shumë herë për të ataku, i qosha rroba, dhe kjo, dhe më thënë kjo pjesë më bërë që ju, unë që telefonoj ju. Me aqë ka mu më kujtojnë, pa gjenjë, më kujtojnë? Të kuptoj, ju thoni që e Glantina nuk hape, që pati një incident në qëndër nga mesi i tetorit të 2010-ës, dy persona mbritën në qëndër dhe ajo u morë në mbrojtje nga rojet e qëndrës, por edhe nga punonjësit sociale, ndërkoj që ju të tjera të thjesht u shpërndatë në përdhoma tuaja. Të nesërme në Glantina vetë shprehur që ka qënë vllai dhe babaj. Pra shprehur dhe unë e pyta që fa kishtë ndohë mërëm, më thasë Glantina dhe sigur që babi dhe vllai im kanë ardhë të tu. Ju kuptova. Se duke të punojse sociale, doja kemë nga më thënë shpjegu situatën, sepse nuk është se neve nga bëshin mera, kur nga të putë nga të regoshin, se o jërë, o zëmë shemu, babi ato, ndoshta dhe babi imë. Ju kuptova. Ju deklaruat që vetë e Glantina ju kështë thënë që nga shtëpia kishte vjedhur një shumë parash. Po. Dhe ishte larguar me djalin të cilin e donte. Ja, u tha moshën që është larguar nga shtëpia, sa vite kishte që kishte iku nga shtëpia? Nuk më kujtohet. Nuk të kujtohet. Nuk të kujtohet, nuk duhet të gënjim, më kupton? Po, edhe me të dashurin që kishte ikur nga shtëpia dhe kishte marrë këtë shumë parash, ajo nuk jeton të në atë kohë. Nuk e di, vetëm mbaj me një episod që nga policia, se thoshin gru, vajzat, thoshte që policia ka zënë se me atë qunin që i ka marrë, dhe më thanë që ka ikë dhe ka marrë lek, dhe policia, babi i vetë, i ka bënë një denuncim kësoj në polici, vetëm për parash, më kupton? Për parat që kishte marë.
Vetëm për çështjen e parave, pra për vjedhjen atyre parave, babai kishte bërë një denoncim në polici, po jo për largimin nga shtëpia, edhe pse flitet që mund të ketë qenë në moshën 17 vjeçare. Nuk e di, unë e di vetëm për pjesën e parave, thoshin gocat, si thosha unë, po çka ka ndodhur? Ka i ka vjedh babi 12 milion lekë dhe ka ikë nga shtëpia. Babi ka bërë denoncim dhe e ka kapur me këtë të dashurin që ka ikë në një hotel. Dhe pastaj ajo do shtjell këtu në qendrën e thoshin gocat e tjera, më kupton? Pra, problemi i hotelit që policia e ka gjetur në hotel dhe ka sjellë në qendër që nga i vërtet, atë që ju pyta pak çaste më përpara, apo jo? Po, dhe më thanë që është dorë denoncimi vetëm për pjesën e parave, më kupton, jo për ikjen e gocës. Jo për largimin nga shtëpia, por vetëm për çështjen e parave. Në lidhje me këto para, ju tha diçka Eglantina ku i kishe shpenzuar, ai kishe shpenzuar? Nuk më kujtohet që episod. Nuk, i thënë 10 vjet dhe gocët që rrinë aty kanë shumë stres. Të kuptoj. Po në lidhje me lëndët narkotike, arriti që në terapi në grup ajo të shprehej me ju, se ju bënit edhe terapi në grup, me njëra tjetrën që ndati histori tuaja të përbashkëta. Mund të më thuash pak në lidhje me lëndët narkotike, çfarë thoshte? Se pjesën e lëndës narkotike nuk është shprehu, e ka shpreha jo. Unë kisha, atë psikologin e kisha zënë shumë shoqe dhe gjithmonë më thoshte të lutem jona, mos i fol, ka kalu shumë gjëra, mund të ketë konsumuar dhe drogë, të lutem lenja të qetë. Këtëm që ishte vetëm e psikologis. Me ne në grup nuk e ka shprekta. Në kërkote gjithmonë, pite shumë dohan, në kërkote shumë cigare. Pinte të jashtë mose shumë dohan. Edhe merte, gjithmonë e i fshime shte merte dohan nga ne. Po për të dashurin, volin do njëherë? Jo, jo. Që ishe shfrydzuar nga ana e këtij fundit se u largua nga shtëpia, mori 12 milion lekë, ishte në hotel me të dashurin, po pse duhet vinte në qendrën tuaj në Linz, tek vajzat dhe gratë e shfrydzuara? Me sa kam kalu vetë të pjesë, po? Policia, më të zënë, në që fjena në moshtë e bënë cytjen, do këthesh në shtëpi, apo do të strehojmë ne? Po. Dhe më thënë, kam kalu vetë të pjesë dhe unë kam thënë, nuk do këthejmë shtëpi. Ok, do të strehoj ne. Kështu që besoj që edhe ajo pjesa asaj, për pjesa nuk ka qenë minorene. Çfarë moshe ka mbritur tek ju? Sa vjeç ishte? Nuk të kujtohet. Nuk më kujtohet. Thash në njëherë që nuk më kujtohet fare kjo pjesë. Sa vit ishte? Ose sa vjeç që ka qenë në atë kohë? A ka folur ndonjëherë përveç vllajit edhe babait dhe marrëdhënieve shumë të këqija me ata, ndonjëherë për motrën? A ka folur ndonjëherë për nënën? A ka folur ndonjëherë për njerëkën e saj, e cila e ka rritur? Jo, asnjëherë. Ndoshta mund të ketë folur me nënin nga gocat e tjera që mund të ketë zënë dhe më shoqe, sepse erdhën dhe gocat e tjera nga mbrapa dhe ajo zuri, domethënë shkote shumë mirë me ato se sa me neve që ishin atë vjetër aty, më kupton? Kuptoj, pra ajo krijoi një miqësi jo me ju që ju gjetën në qendër, por me ato që erdhën më pas Eglantinës së ndjerë. Mirë, ju tha që Eglantina ka qëndruar rreth 6 muaj në këtë qendër, apo jo? Jo, unë kam qëndruar 6 muaj. Ti ke qëndruar 6 muaj. Po ajo vetë si u largua nga qendra? Mban mend momentin e largimit? Hetimi. Jo, tëndin. Flas te Eglantinës, si u largua nga qendra? Unë Eglantinën e kam lanë në qendër dhe mua jam transferuar në Vlorë, më kupton? Nga Linza ju keni shkuar në Vlorë. Po. Po më pas keni pyetur ndonjë shoqje se si është larguar Eglantina, se edhe kjo është një problem më vete, si është larguar ajo nga qendra juaj? Nuk e di, por këto kanë gjithmonë këto planifikime që i dorëzojnë për qendra të tjera mbas 6-7 mujoshi që bëjnë aty në Linz. Linza ka vetë si rregull që ti transferoj gocat në një qendër tjetër që t'i japi mundësinë shkollës, mundësinë kurseve. Të kuptoj. Po mirë, vetë Eglantina ka dashur ndonjëherë të largohet nga qendra? Për sa kohë keni qëndruar bashkë? Nuk besoj. Jo, ishte e friksuar, nuk donte, ajo nuk u largonte nga ajo qendër. Ishte e friksuar, pra kishte një lloj sigurie brenda në qendër, nuk donte të largohej. Jo, nga qendra nuk besoj se do jetë larguar me dëshirë. Pra, me sa keni dëgjuar së fundmi në media ku flitet që ajo është larguar nga qendra dhe ne nuk e dim kush janë personat që e larguan nga qendra, kjo është edhe një pikë shumë e fortë që mbështetet të paktën vllai Shkëlzembuci në intervistën e tij drejt për drejt për studion e emisionit Me Zemër të Hapur, ju deklaroni që ajo nuk donte, ishte e sigurt. Jo.
Të thash dhe një, ajo mund t'i transferu në një qendër që ka më shumë liri, më beson, sepse këshu i mbajnë gocat i me psikologe me gjëra, disa një vajza e merë vetën dhe kur e shet që e merë vetën transferu një qendër më të hapur dhe më të qetë, pa kontrol dhe më kupton. A mbani kontakte me vajzat e tjera të cilat mund të bëhen pjesë e emisionit tonë? Unë kam kontakte me një gocë, por me njëre ndje, i rosh, pa të kishë dhe nuk më është të mu përgjishë, që tjetë dhe më thanë. Të t'japi një dëshmi? Po. Ok, mirë, unë do doja të mos largoheshe, sepse do doja të ndishtim bashkë, insertin që lançova në fakt në fund të pjesës së parë, kemi shkëputur vetëm një ekstrakt nga intervista e Shkëlqen Bucit, se çfarë ka thënë ai në lidhje me motrën dhe me qendrën. Ne kemi fokusuar